Shokohet Barcelona, ende pa nisur mirë faza përgatitore e sezonit të ri futbollistik 2013-2014. Tito Vilanova, trajneri kampion i Spanjës, jep dorëheqjen për shkak të sëmundjes së tij tumorit në gjendrën tiroide. Ka qenë presidenti Sandro Rosell, i cili së bashku me drejtorin sportiv Antoni Zubizarreta, përpara një salle të mbushur me lojtarë të skuadrës, por dhe një pranie të madhe të medias, që ka bërë të ditur lajmin mbrëmjen e së premtes. Vilanova ishte diagnostikuar në dhjetor të 2011 me sëmundjen e rëndë, u operua dhe u kthye brenda 15 ditëve në rolin e ndihmësit të Pep Guardiolës, ndërsa një vit më pas sëmundja u përsërit. Dhe për shkak të operacionit të radhës dhe terapisë në vazhdim, Vilanova, tashmë trajneri i parë i skuadrës, nuk qëndroi në solin e Barcelonës për disa muaj. Trajneri kampion i Spanjës në fuqi tashmë ka marrë një tjetër përgjigje të analizave që ka rezultuar se do të duhen muaj të tërë terapi dhe për këtë arsye ka marrë vendimin që e ka prekur fort klubin. Në rolin e pasardhësit të Vilanovës përflitet nga media spanjolle Joan Francesc Ferrer, i ardhur pak ditë më parë si trajner fizik te Barcelona, por dhe Argentina si Marcelo Bielsa. Megjithatë, klubi do të vendosë javën e ardhshme. Media spanjolle kësaj radhe nuk sheh Jordi Rouron si pasues të Vilanovës, megjithëse ishte ai që e zëvendësoi me sukses për disa muaj këtë sezon. Barcelona ka anulluar edhe një ndeshje miqësore në Poloni që do të luajë të shtunën pasdite.